O, Mehmeto! A je kësaj të mërë? Valla bre u tut në vica, m'doket i ka mush pantollt. Tash me siguri ai ka me shku mu anku te Ratka. Ja paske nis me pështjell punë ti edhe me kaçak, a? Çfarë punë është? Duhet me liru Fejkën, komandir. Ti gjithmonë ke menu të ka kojtë zemra se unë e kam gisht n'vrasjen e djalit tënd. E gamja gjithmonë nuk kom qashtu Xhafer. Ama, një dije, djalin tënd ta ka vra. Ta ka vra njoni me do qera të leshta me një farë maske që po shëtitet nëpër katun kanjëherë. Unë jam konë kapedan i kaçakëve. Vroj shumë kush na dirke para. Veç atë djalë e ki, më Rom. Na e kanë mshel derën. Që ata edhe u mërzita dikur, edhe i thash atyne tjerve, unë e eca ju bëni çka doni. Mos ban vaki me na çu në luftë kundër atyne. Jo ishalla. Atëherë po shkoj unë e po kallzoj se ça ke fol ti. Unë po njoh ty, ti po je gjaknxehtë. A me mu? Gjaknxehtë po do të me konë me dikon tjetër. E, Mehmet. Qashtu paska pas thonë Xhaferi për ato qerat e leshta, a? Po, vallai Sadri qashtu tha. Veç ma merr menja fort që ai din edhe diçka ma shumë. Kurrë ma shumë se sa sot nuk na ka dashtë bashkimi i qitave. Nuk kena çka me bo, nuk o ky vend që joni. Gjithkush e ka për veti. Hajde shkoj, hajde. Pse bre djem nuk nejt? Unë po të edhe shumë trenimi ju kallzu. Veç sa janë isa. A i një dhomës vejti, a? Jo bre se na idhnua, ama m'ka met hatri qysh ka mujt ai m'ja dhon tokat e Bekës me i punue tjetër kush. Cilla toka o baca Osman? A ka lyp Mali diçka te shpia juve atje? Po, ka lyp, ama ka thonë mos me kallzu kërkujna. Ani, a don me m'ngu mue diçka? Po le Sadri, unë për qëta kam ardhë mër burrë, me bo dert këtë punë. E pra ngo. Veç deshta me t'vet, a është e ranë Besa? Pse je besatu me dikan, a? Valla puna atë Mehmeta, po pështon pej kaçakve, se bogami kesh po kam punën. E, në vicë, nga kallzu Mehmeti, dije se e mira e ka të mirën. Gajret burrë, se ushtria edhe burgu për burra janë. Amo, edhe honi për burra që janë është, veç një e di, që baci Xhafer kurrë nuk e lën pa mjekë për ju. E po ti e din, unë për pare punoj. Kush pagun, qaty i kry punë. Kush mundet me kanë ai me qera të leshta mëre? E nërmjet fjalëve konë Sadri edhe Mehmeti. E bash që është Sadria Mehmeti nërmjet fjalëve, nuk bën me hi ai aty. Unë e shkova. Mos harro ça t'thash. Valla bre, Ukë bash u mërzita. Po ku nuk mujna mre burrë mu bo një grusht burra bashkë. Po çka me prit ma shumë? Duhet me kry një punë për mu. Ti e din, puna kryet, veç duhet pare. Çfarë pune? E di që duhet pare, o shoq, e di. I kom ra në kësaj udhe, para teje. Veç dije se nuk është pa rrezik, në koftë se ka dikush dorë në këtë punë. E di, e di. Rreziku më ka përcjellë gjithë jetën. Ama tash e njohim mirë njëri tjetrin. Baban, kemi vendos me liru Fejkën. Fejkën? Pse ky vendim kaq i papritun? Që nuk e ki kaporin. Tjerat, kur të krysh punën. Edhe nga mirë, mos gabo me m'bo kilimili se une nuk ta foli. E kemi një plan të përbashkët me ta, për kokën e Ramizit. E kom çelë derën shpejt jom munu me pa kush është. Po nuk mujta me pa mirë. E pashë që kish pas veç një maskë në kry edhe çorap të leshta madhe. Kena habere pe atij që kena lshu para do dite. Atij me kapuç zi a? Bash qaj, paska çu fjalë që paska bo punën me lshu Fejkën pe hapsi. Një farë kojshie që e kanë aty. Ai nuk është pajtu. Ama, ma merr menja që këtë punë Xhaferi e kryn. Ike dalt flaka. Ty, Ratkut, Krajnit e krejt atyne. Nëse edhe kësaj radhe e qëllon pikën që të them unë, do të lirohesh nga shërbimi ushtarak. Ani masi ka ka për mu liru, a gjujën pro? Çu ti bre! Zjarr!